që pot. Si me, si me. Ush didi shik më këshu. Jo, valla. Kërce pak. Kërce këshu pak. Jo, ma të dorë për mas. Po kërce. Po qa do me pa? Do me pa mërgimin. Hajtë nëse këthejnë në mas me bo. Po ti, që i kom qënë, hajtë dhe më një po të. Po ka, do me këshu mërgimin. Jo, më një po kishë. Që unë e di këshu mërgimin. Që unë ka zë prollën. Kalonej dhe ndjenje. Po qatë keqe ka, më bërë. Ka në qatë keqe, unë e pranoj të pak tënë. Shka me pranoj. Korizë e korizë. Gjitha, që kam bërë, kam pranoj. Unë shua mërë mërgjimin. Tu i shtrejgo të? Anë ma të që ndoj shtratin e pranoj. E kom da dhe me liri donë. Pa i në lirojnë pak se ta më puna që shtu me nejtë. Apo e liri donë, e këna ndash të shtratin bashkë. Qa kje, bra? Jo, që ka i kështë, s'po t'kuptoj. Jo, që ka niki që fëtunë. Jo, t'je një se po apetën, arru? Jo, jo, në me shërëmitetin. Po, po marron e kuaj bjona, po të më apetë. Se marron? Po që akora? Kini kon, kini vlejt një shtra. Dhe me lujt donë, në këtë një shtra. Kini dhe me lujt unën. Shumë si ka, më bërë. Po përshtypja se si bomba, ase. Qa me do? Qa me përshtypja, që ja fojt albionit, e në mërë. Po shofe, pas të qesh, të uknojsh. Po të qesh për zërët me Jonika kesh. Mërgim, ha ha ha, mërgim. E ka kicilu, ka në mërgim. E ka kicilu, e ka qëtë pikë në dobu. Seriozisht duke të të gjonë. Si shtë ndurë gjokë ka në mërgim. O Kazanove, o rrje, po bërë. Për zotin një të e ke qëtu. Bravo të ko valaj, pasha zotin bravo të ko. Mos bojë mund të zhjim. Po të valaj ti për zotin ko të zhjim. Po të Anë edhe? Ishe tu qajtë e vetë të qeshë. Disi mund të rëshërë. Më ngirë, për një me fa një energi shumë pozitive. Po lebre më të falë, më një guzma i truni, njëmë të tonë se rrishë me njerë. Po e kosh, kam i zonë ta, e kosh. Se qatë qëllë dhe me kanë më zbajgare një me dhe ti. Prishe, po se prisha dhe. Më s'po do me shku me i kapet me kajtë, më zbajgare. Shko një për bashkë, shko një për bashkë. Shko mërgim, se ka nevoj më shpej një e nështë. A mërma, ka më qu. Ka nevoj nështë a një e. O dhura, ka ka shtu mami i shtetë. A së është të kejmë e shku më shtetë, më shpej. Ta janë gjonë dhe ta mam lora kalamajsh, mish. Kush? Të që po flasni, po diskutani. Kua i fmi? Jo, shumë regullë është të ti. Shmi t'jashtë janë? Ti merra atë me... A jo, po s'javlenë, tani kur javlenë, javlenë. Kur s'javlenë, s'javlenë. Për ty s'javlenë, për mu javlenë. Për qa javlenë për ty? A, ti për të thane, pas të da është ti me najtë me juvin. Po. A, ti full për vetë, mu ti full për vetë. A, ni për vetëm ka pulli. Jo, jo, a i knash ti për vetën tatë, së unë jam i knash. Në s'kesh të vëllë për vetë, për mërgimin në shprej për qimë për njëri. O, zoti ma, të qo, qimë për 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 qimë p Pse e gjithë nështi njëzë? Marvesh. Ma. O, rajmë të nëtë zama. Bashkë mi u fënë gjithë. Ty të lumë goja, neve në lumë këshin kom. A dhe kratë, në këpotë. E ke po këtë me dojë, a dhe lumë këshin kom të ojë në të që. Këna këtë mërgjumë me të. Hajde kënojna me dalinë, prajnë! Hajde kënojna me dalinë. A, pash zotë. E anisa se anisa të është. Kresja, hajnë kresja! Hajde, ne, tre, tre, prajnë! Hajde kënojna me dalinë, në ka dalë nusja e mire. Hajde kënojna me zotë. Shek, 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 shek,